Policia e Tiranës pas një hetimi disa mujor ka arrestuar Tatian Gjashtën 33 vjeç. Gjashta akuzohet për veprën penale të vrasjes me dashje pas të më 24 janar të 2014 në afërsi të rrugës Alipa Zhgucia pas një konflikti për motive pronësie, ka goditur me sende të forta Fatjon Tahirin 34 vjeç, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Gjykata e Tiranës ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për 33 vjeçarin dhe po vijon hetimet lidhur me dokumentimin e plot ligjor të kësaj ngjarje kriminale.